Gruaja e Aleksej Navalnit, Julia, ka folur në konferencën e sigurisë në Myni pas raportimit të lajmit se burri i saj vdiq në burg. Ajo foli me emocione për vendimin që duhet të marrë nëse do të qëndrojë në Myni dhe të flasë në sken apo të kthehet menjëherë tek fëmijët e saj. Ajo vendosi të bënte atë që do të kishte bërë i shoqi, vendosi të fliste në konferencë. Ajo tha se nuk e dinte nëse duhet t'i besoj lajmit të tmeshëm, por tha se Vladimir Putin është personalisht përgjegjës për të gjitha gjërat e tmeshme që po i bëjnë vendit tim. Duke shtuar se nëse kjo është e vërtet, dua që Putin dhe të gjithë rreth ta dinë se do të mbajnë përgjegjësi për gjithçka që i kanë bërë vendit ton, familjes son. Dhe kjo ditë do të ndodhë shumë shpejt. Ajo i bëri thirrje komunitetit ndërkombëtar që të bashkohet dhe të ndëshkojë këtë regjim të tmerrshëm në Rusi.